Një biande të bukur, një hurun kam. E një fill dashurie më lidhi në xham. Edhe ndoshta në jetë, e më spiqe me të. Sy të përlotur, s'do të mund të puthma. E si mundet në jetë, të të humbas një qast. Një fati panisur, një andër, një rast. E, u shkri një dobore pastër që ra, sa theri në zemër, me dhjembje të më dha. Të të humbë ndërsy një gjëa që rallë, e zemrën të mbash nga gjoksit mos dal. Do ishe i çmendur, pa shpirt do të them, do ishe si unë që më keq, jo, nuk gjen. Që më gjeti të bëj, të hesht e të vuaj, të them që një tjetër të gjej, do të druaj. Të them që një tjetër ashtu si ajo, ande nga do shkoj, s'do mundem të gjej, jo. Të them, se edhe në ëndra fytyrën e saj, me lotët e shpirtit, pareshtur e qaj. Të them se të ngrot, s'kam në shpirt asgjë, edhe ditën se ndjej, tek vjen, amë lë. Baroj, ajo tashmë nga unë ufto. Sot zemrë dhe buzët e një tjetëri janë gro. Një tjetër sot ndijet fat lumë, fitimtar, dhe syve të botës u shfaqet krenar. Një mjegull të zymë të ajo e fatit tim, së fund një pak shpirt, i lasi shpagim. Një bjande të bukur njohur unë kam, një fill dashurie, më lidhi në xham, edhe ndoshta në jetë, më spiqen me të. As sy të përlotur, s'do të mund të puthë më.